Dhe flasim për dashurin goca. Ska më mirë. Tani ti do të jesh në rolin e asaj princeshës. Po, dhe jam veshur sot. Me sy të jeshil, që ai princ i kaltër, erdhi të gjeti, apo i gjete ti, do ma tregosh. Pa tjetër, të tregoj unë. Se kemi qenë në ko luftë. Mi jam njërë vëtim shoj, që ka qenë lufta Kosovës. Okej, okay, që i bitë këtë qenë vitin 98. Nu pot să tregoj moshën, sa kam qenë. Kam qenë shumë e re, shumë e re. Dhe zakonisht ne rinim në një zonë që nuk do ta them emrin, më qemi në emision, në qendër, aty kisha dhe shtëpi. Dhe ishte zona që frekuentojmë më shumë ato kohë. Po. Kishin ardhur shumë nga Kosova në Shqipëri për shkak se për shkak nga lufta dhe ne kemi një shoq këtu. Nga sa bukur. Po që është një person i veçantë, ndryshe. Ndërkohë që ai nuk është më avartë shumë, domethënë kalonte në për lokal shu, ka qenë indiferent, sa kishte ardhur nga Kosova, nga lufta, se shkoi një periudhë kohë në luftë dhe u kthye pastaj. Është një person i veçantë, me shumë e don shumë jetën, është shumë strikt. Ai ka jetuar në Austri, ka lindur në Kosovë, ka jetuar në Austri dhe më pas erdhi në Shqipëri në 96-ën si businessman. Atko. Shkoj në luftë në Kosovës dhe u kthye në atë kohë nga fundi 98-s. Pasi e pa që lufta nuk bënte për të, për shaka. Dhe ndërkohë që unë me shoqëtinë e mia rrinim gjithmonë tek ai vendi në qendër dhe shoqja ime kishte shumë qef. Kështu nisi. Edhe më thoshte shikoje çik sa simpatik ky çuni. Ndërkohë që unë shikoja, duke simpatik. Ishte simpatik, ishte shumë mirë. Por, ai nuk ju shikonte si ishte puna? Por ndërkohë ai nuk po gjetet vend ku tulej. Okej. Okay. Dhe kjo e ftoi tulet këta ulën ajon. 98-ën, ky mohabet. Ai ulet dhe ndërkohë që filloi duke më dhënë më shumë mua për të folur, ndërkohë la shëntime pak në siklet. Dhe unë që mundosha që mos i flisja shumë për shkak se ajo e kishte qef, ndërkohë që unë s'duhet t'i bëja mohabet. Nëse kam bërë për një kohë shumë të gjatë muhabe, nuk doja që ta afroja, dhe kur shumë tha që dëgjoj se ky të ka qef ty zemra dhe mbaroj kjo punë. Gjo një një vit kemi dalë si shoqëri me të. Jetë shoqëri, deri kur pastaj ishte pashmangshme që erdhi në shpinë time, sepse ndryshe nuk bëshin gjërat në shpinë time deri kur vinte aty. Im shoh që për çudi ka qenë, nuk duhet martohej, që është shpirt i lirë, pasi ka jetuar shumë kohë edhe në Azi, në Manila, që e model në atë periudhë kohë dhe i suksesshëm atje. Dhe pilot i aeroplanit të degjël. Okay. Edhe unë kur mora që është pilot, a jam tërhoqi, të them drejtën. Vërtet? Po. Sepse unë e dua jashtëzakonisht shumë natyrën, gjithë. Përveç sa natyrën e dua, megjithëse kam frikë lartësia, e dua hapësirën. Unë e shijoja aq shumë ato avione se ke den. Dhe të tërhoqi, momentin që më tërhoqi të janë pilot. Edhe që më premtoj që do më bënte xhiro me avion.